marr parasysh që Covidi e bëri punën e vet, që njerëzit realisht u bën më digital, përdoren më shumë pjesën e komunikimit masiv digital. Shumica e platformave digitale të komunikimit dhe kanalet e komunikimit i kanë dy fishuar ose tre fishuar kapacitetet e tyre sepse njerëzit kryesisht punonin vazhdimisht në media sociale, edhe jo vetëm në këtë far lloj shtytse ose këtë far lloj gjendje të re, Facebook me tre platformat e tyre që është Facebook, Instagram dhe WhatsApp përfitoj më shumëti. Pati atë problemin e blackout që realisht ndodhi edhe bëri një buj shumë të madhe, po ajo tregoi që njerëzit janë shumë të varur, bizneset janë të varur nga mediat sociale edhe ekonomia është bërë kryesisht online, digitale. Në qartë.